Fluturimi im në Ballkan sot ndalet në qendrën e shtetit kroat, në Zagreb. Ajo që do të ndjehet në këtë udhë është alianca e shkëlqyer shqiptaro-kroate. Zagrebi është një nga qytetet më liberale, ku migrimi i hershëm shqiptar prej gati 250 vjetësh ka ndikuar që lidhja të jetë e thellë. Takimet, bisedat dhe orët që kalova këtu do të na bëjnë të kuptojmë rëndësinë e gjurmëve shqiptare, të vendosura si në çdo qytet tjetër të Ballkanit edhe në Kroaci. Shpesh mendojmë që situata në Kroacinë e sotme ka qenë si refleks i njohjeve të rastit të dikujt që ka qenë shqiptar me dikujt që ka qenë kroat. Nëse historikisht e shohim këtë aleancë, atëherë kuptojmë arsyen e gjithçkaç më lart. Kur është shtyp me shari kroat, është shtyp vetëm 15 vite masi që ka vdekë Skënderbeu, është shtyp me glagolit dhe nuk i dihet autori, por dihet vendi i daljes. Kurse të shqiptarët e kemi 1555, i dihet autori, po vendi nuk i dihet. I mora këto dy dimensione fillestare për ta kuptua marrëdhëniet të cilat janë vendosur me shqiptarëve dhe kroatëve, duke mos hiqur nga mendja kur se librin e parë mbi Skënderbeun e kanë botua këtu në Zagreb në vitin 1743, librin e Marin Barletit. Pra, jo rastësisht është botuar në Zagreb. Mbarësimi i des kombëtare kërkon të hulumtojmë, të gërmojmë të pasonat në historiografinë shqiptare. Dalmacia dhe Albania është nga Kroacia deri tek tuneli Ajnehaj në Malë të Zi. Nëse i shqyqojmë kohjet e migrimeve të popullit shqiptar, e lam pas dore ato mas vdekjes e Skënderbeut dhe mbasi që jemi në Kroaci, përqëndrohemi në marrëdhëniet shqiptaro-kroate, mbas Viskos Vlahovic kur i bjen në Teatr Vresht të Zarës. Janë afër 285 vjetë që kanë arë këtu, të cilët e flasin gjuhën shqipe, jashtëzakonisht mirë, që kanë një arkiv shkëlqyeshëm dhe jo rastësisht një nga pinjollët e tyre ka qenë Aleksandër Sipçovic, i cili ka vdekur para 5-6 vitesh, i cili ka qenë ilirologu më i madh që e ka pas populli shqiptar dhe i cili ka jetuar në Zagreb. I mora këto dimensione për të kuptua se as fishta nuk ishte ba fisht, mos të kishte pas një mbarësim patriotik nga Fragërga Martiq, i cili e mëson fishtën të flasin në gjuhë patriotike, të dona dhe unë e vetë, ashtu si që donte edhe mësuesi i tij Gërga Martiq. Të them të drejtën, Zagrebi përjetohet gjithmonë ndryshe, veçanërisht për ata që e kanë stacion. Këtë qytet njohur ndryshe si edhe Vjena Vogël e Kroacisë. Shqiptarët kanë zhvilluar turizmin në këtë shtet dhe zehet janë një tjetër dimension i rëndësishëm, veçanërisht filigrani dhe tradita e bukpjekësve apo ëmbëltorëve. Ndaj preferova ta merja pak shtruar udhëtime të re dhe të përqendrohesha disi këtu. Zejet në fakt janë një tjetër dimension shumë i rëndësishëm në shtetin më pro-shqiptar, në kombin më pro-shqiptar, në qytetin më pro-shqiptar, Zagrebin. Unë aktualisht jam duke shkuar një familje boll rëndësishme këtu e cila ka ruajtur dhe trashëgon kulturën e filigranit, po përveç filigranit, një tjetër zeje e fortë e rëndësishme është ajo e bukpjekësve. Jam në një lagje, të cilën nuk e di për momentin, por do pyesim brenda. Kam njohur një vajzë që quhet Magdalena, shumë interesante dhe i ati saj e ka punishten brenda shtëpisë. Ata janë prizrenalin të vjetër nga hasi dhe Magdalena duket në sfond. E dashur Magdalena, i dashur baba. Mirëse. O, mirë se ju gjej. Unë sa po të prezentova si mikeshën time më tre. Mirë se të gjej. Marta, sa emra të bukur, paska kjo familje. Viktori. Oh, më duket sikur jam duke lexuar një faqe romani. Po.
është pa mundur të vish këtu dhe mos njihesh me kulturën e filigranit. Dhe punën e filigranit. Dhe punën e filigranit, po. Kam punuar gjithë jetën, qysh prej fëmirisë, më tha kur po hynim. Unë jam nga Prizreni. Mirë po, prej fëmirisë punoj filigranin. Sa vjeç ishe kur bëre filigranin e para, ato punimet e para? I kom edhe punimet e para, i kom edhe sot ende punoj. Do me thot, tash jam në pension, normal, tash jam në pension, edhe gjithë jetën që tregova, kom punu. Edhe sot ende jam të punu. Që... Ja, duke punuar të gjithë. Po, që... Shiko pak, kur erdhe për herë të parë këtu në Zagreb? Në Zagreb, kom ardhen, viteve të 70-ta. Mirë po, para saj kom qenë në Korçull, është një ujdoj se dini të ajo në Dalmaci poshtë, të Spliti. Të pare njera tje kom ardhen si fëmi 15 vjeqarë, 16. Edhe baba i juaj mereshe me... Baba nuk... Me të zeje? Jo, baba nuk kom marrë me ato. Une si fëmi kom fillu me punu. Atë mjeshtrin e kom pasë në Korçull, edhe prej atërit, derim sot. A të vjen keq që kultura filigranit në fakt ka rënë edhe është zbeur edhe nuk është njohur për vite me radhë në trojes shqiptare? Jo që është zbeur, por nuk është tu e punu askush. Do durim dhe vullnet math, le të themi drejtën. Mas pari do në durim. A, pra. Ajo në fillim merët aja tu e punu, e merët durimin, atërë nga dalë, mirë po edhe sot se kisha ndru me asë një punë. Po të je një burri duruar. Asë që po thëmë edhe sot. Qëfar ishe duke? Me asë një zanon. Qëfar ishe duke punuar? E kisha një kolan. Kolan? Në këshu? Vjetër. Po. Edhe tash atë kolanin të e po, ashka me bo, kjo mon nuk vlenë, nuk e me rras kush, nuk shiten, atër kom more, kom shkat ru dhe kom fillu me bo dishka. Shka kom bo kryasaj, kom njësë që me i bo pjesë. Asa bukur, shikoni se qëfar është duke bërë, zoti Viktor. Jo këtu e kombinu. Nuk ri do të pa punuar. Eta. Shumë një shka kom bo. Jo këtu e bërë një për qiri. A, për qiri. Asa e bukur kjo. Po unë kom gjona shumë për i kësaj, mos thëm kom për një muzej. A i shumë ke? Shumë kom, kom ledhë gjithë jetën, aba i kom, si me thonë, punimet e mija, do me thonë, jo të hujat. Qka kom punu vetë? A është e mirë? Dishka ka të mirë, dishka ka lujt dora se o punë dore. Shifni si shkon kjo, si e kom mendu unë në vërtit, se shifni kjo shkon kështu, kjo vjen këtu, edhe tashëm duhet me e montue. Këto e këm punu që di. Jo, sa e bukur kjo. Edhe hec. Të lëmë shëndu, Artë. Falem dirët. A o që qëfar artisti i rralë që qënë kë? Po qëka e këm bo? Pa fotografi, pa diqka... E ke bërë vetë? Po, edhe mu ka deshtë pa kohë ma tepër, se kur nuk kom ideja atër, e lo, anë është atër... Po kushtë të frimzoj që bërë këto makinë? Klasike. Kushtë të frimzoj? E, tu i po, shef, tu i po gjona, tu i... Po, ma dhe i kom shku edhe në për muzea, kom shku në për ato kreti, kom bërë. Ma të rego disa nga vepre të tuar. E, tashti. Që kjo është, është Janjeva një fshatë në Kosovë, afër Prishtinës, 30 km, gruën e kompia djejtë. Kjo është një kishë në Kosovë. Në Kosovë? Po, në fshatin Janjeva, ajo është 30 km prej Prishtinës, e atyre i kishin këta një përvjetor kishës. Këtu, pra Marta ka jetuar në këtë vënd, Marta është një kroate e Kosovës, apo jo? Po. E cila deri sa unjo me Zotin Viktor nuk dindet pisë Shqipë. Në fakt, Marta, leta themi këtë. Jo, asë disë në Shqipë. Dhe ja dedikove Martës këto? E këto, po. Kërë më pytët si frimzohëm, për shemë.
E tashti kjo ishte. Që të formzova dashuria. E tashti, ishte kështu. E tha, e kemi një përvjetor edhe do të shkojmë. Në ndonë, qka me bo për përvjetore? Atër ja ko bo kishen, e Janjevës. Po, edhe që këtu i kemi me data, me krejt kur e kom punu, 2003-shën. Po. Sa bukur Marta, zhbur romantik që paske. A kështu janë Prizrenalind? Po. Ka që romantik janë? Që, ky për shemë është zamboku i Prizrenit. Se e kebe edhe ato në Prizren. A shkon në Prizren më? Po, po, shumë shpesh. Para një muje janë ato. Po. Mi po, ta shkasosht edhe mire, pinë edhe duhanin, po ja këm bo edhe për duhan. Mos të reklamojmë edhe duhanin. Që e rritoj këm bo. Martën e ke detyruar ndonjëherë të punoj në filigranë? O, ajo din zanotës. Sari. Si unë. O, vërtet? O, edhe kom për kritik. Ka duri Marta, së më duke si e pa duruar. Edhe kom për kritik, kjo vlen, kjo nuk o mirë, këto ndrojë, këto hishe. Jo, për kritik e di. Edhe ti punon filigranë ndonjëherë? O, sa bukur. Ma e re, kur jam punë edhe ma shumë. Pa, pra, po, tash. Tash po. Punon senet ma të më dhoja, për para këna punu këto. Uno, Zamir, sa. Të lumë shenduar, qënë ke një artist i madhë. Unë sa po bora, sa po më bën një dhuratë, kjo familje mrekullueshme. Viktori, Magdalena dhe Marta. Personazhe filmash. Rreth ati asaj qendrë dhe ati sheshit janë të përqendruar dy zejtarë, dy trashëgimi zejes të cilet nga shqiptarët rrjedhin. Është çështja e filigranëve shqiptarëve të vjetër këtu dhe çështja e shqiptarëve të cilet janë marrë me zejën e ambëltorexhive. Nëse këto dy zeje i krahasojmë me njëna tjetërën dhe i vendosim, e shtojmë një nivel të asaj që shuhet zhvillimi i turizmit në Zagreb dhe zhvillimi i turizmit edhe në pjesët tjera të Kroacis. Viktori ishte një burri qetë dhe zelin e madhë për punën një shuaje me njëherë. Ullë punon të pak dhe të laston të argjëndin e ti. Preferova të shia pa i bërë shumë pyetja. Filigrani punohet të thëmë një shumic prej telave. E tashti, që nisa këto këtu, të e këqyrë atu është ma mirë me këto me bo, apo me këto, po masi e kom këto, tash këto s'po e përdori, tash po vje dhe që po vje të e zxanun këtë. Ky për ndryshë është teli hekurit, ky është argjentit, edhe kjo tash t'i lidhet. Që të regoj edhe si pikët kjo. Nga ana tjetër, unë dala pak jashtë me Martën, e cila do të më rrëfente dhe tani historinë e saj. Që 49 vjetë martesi Musha, dhe me 14 vjetë gati në Prizren kam jetu. Pakica ju e Kroate në Kosovë? Pakica në Kosovë është një Janjev. Në vakt luftës Kroacijës, ata janë bajt, që me thonë janë shkoqë, kanë ardhë në Kroaci krejt, gati krejt. Këtu i kam dy vlazën e dy motra, edhe atje i kam ka kënini tjetër familje. Sa vite keni jetuar në këtë fshatin në Kosovë? Unë e 16 vjetë që jam martu. E reje, po. Shqipë s'kam ditë hiqë, unë sova dikur. Hina mas dy jave me punu me burin, më gjithi në tavolin, më mësa i ke me telja me punu, ka pak. Dikur e mësova krejt zanatin. A ke qenë më në fshatin e Kosovës? Po, sa ere shkoj në Kosovë, në Prizren shkoj edhe në fshatin. Jo, s'kam. S'kje? Ja, krejt i kam këtu. Pra ti ke ruan kujtimet bukura nga Kosovë? Po, shumë, nga Prizreni, shumë, se prija njeve kam dalë shumë e reje. Ma shumë Prizren. Në të e vështirë Shqipja? Po,
Po jo, jo, se na e kena ni, që shme thonë nuk o konë, në gjua që se kena njoftu. Dhe tashmë do të rini këtu në Zagreb. Gjo. Dhe që shëtit në përshqytet? Rodhë, rodhë. I kam këtu të mitë se bepa, të shkoj të motra, motra më vjenë. Janë në Zagreb atë? Në Zagreb. Oh, e me një rrugë jena me motrën edhe me vlaunë, po. Qëtet në ajere dalim kështu për qef. Në se cilën unaz, Marta kishte marrë pjesë. Ishte një çift i lumtur, një çift ende i dashuruar në këtë kohë të vështirë, në këtë kohë lufte. U kënaqa shumë. Kur flitet për Zagrebin, nuk është e rëndësishme të shihet vetëm arena e Zagrebit për të bërë shopping, por ajo gjurm shqiptare që është vendosur në këtë qytet. Mbase qyteti më pro-shqiptar dhe shteti më pro-shqiptar në rajon. Të gjithë shqiptarët që kanë lënë gjurmën e vet i përkasin çdo periudhë këtu. Nuk guxojmë paruar periudhën e vështirë të luftës me Rahim Ademin mbi krye, generalin e famshëm shqiptar në luftën e fundit atëtare. Rrjedha historisë këtu është interesante shumë, besoni. Por a e ka harruar Kroacia çfarë kemi dhënë dhe bërë për të? Kroacia është tillë që nuk harron dhe nuk i lën pas dorët ata të cilët Kroacisi kanë ndihmua në shumë aspekte. Këtu në vitet 70-ta, veçanërisht pas lëvizjes Masbok që ka qenë fillet e lëvizjes liberale në ishë Jugoslavi, ku ishë sistemi e persekutoj një komp të tërë dhe gjithë, gati gjithë intelektualt e kohës kroate i futin në përbuzje apo i deportoj, i ikën jashtë vendit, kanë studiuar një numër jashtë zakonisht i madh i shqiptarëve. Shqiptarëve të Kosovë, shqiptarëve të Maqedoninë dhe të Malit të Zi, ata shqiptarë që ishin jashtë Shqipërisë politike, se mbase në atë kohë ishte e mbyllur dhe izoluar. Numëri më i madh i shqiptarëve që kanë studiuar në atë kohë kanë qenë, ka rrit numërin 500 studentë shqiptarë dhe ma tepër të cilët kanë studiuar si studentë të rregullt, ku Universiteti i Zagrebit i ka hapë dyrët e veta qoftë në nivelin e fakultetit, qoftë në magistraturë të asaj koshë dhe doktoraturë. Pra, është një plejadë e tanë e shqiptarëve të cilët kanë punojnë dhe veprojnë. Dhe këtu kemi të formu me dy identitete, ato shqiptarë dhe ato kroatë. Ndërkohë dola me Magdalena në përlagjet qytetit 3. Magdalena ishte një vajzë inteligjente përkushtuar pas punës saj. Punonte në ambasadën e Kosovës në Kroaci. Pas i vizitova prindrit e saj, tani do të më qonte me sa duket tek bukpjekësi më i famshëm këtu. Magdalena, sa vjet që ishe kur erdhe këtu? Une para 18 viteve erdhëm ne këtu për punë. Në Kroaci, pram? Në Kroaci, për ndryshe prej veçlis, nga se fëmit kishin dyqan në det. Aha. Ne çdo verë e kalonim në deti. Në det. Kur fundoj ke shkolla, vinim 3-4 muaj ishim det, u kthenim Prizren, shkolla gjithan Prizren, aty hyra në punë pastaj, në ambasadu hap të konkurs, konkurova dhe erdhëm. Nga se kishim ndërtu shtëpi. Që ke bërti shkak, do me thënë që erdhë jo, këtu? Në një farë mënyre? Kishim ndërtu, isha vetë në Kosovë, ta gjithë ishim këtu, edhe pasta erdha dhe une me, edhe u vendosëm. Tani në kur. Nga jeni ju zonjë? Prej nga. Prej Kosovë, nga cila zonë e Kosovës? E Zymit. E Zymit, kur Zymi, afër kujt? Afër Prizrenit. Afër Prizrenit. A, sa mirë, që nge një gjithë të njëtën stok, se të tush. Ha? Sa ko ke që punon të? 30 vjetë që kanë ardhur. 30 vjetë që kanë ardhur në Kroaci, bravo. Keni qënë gjithmonë këtu, apo diku tjetër? Mirë, juve? Shumë mirë që ke? Po sikur nuk merresh me bukë, si shumë i ullë që jënke. Ambulatek, më përshu, pak të e mërë, ne i përshu, pak të e mërë. Po ju është një mirë?
Unë shumë mirë, kur takoj njerëz që më mbushin me mirësi dhe me energji pozitive. Më përmendoj që isha e një cilën e këtu. Pse, më shumë shikon? Po, tash. Nuk e kam përmendoj, se të kam partë e zëmë të bukë e një njësën të këtë. Vërtet, ja, erda. O, sa bukur. Dhe këshu fillu si shduhet kjo. Unë dua që të bëjmë diçka në mënyrë që unë e thash pak më parë. Të vish këtu, nuk duhet të rish pa thënë një fjali kryesore, janë 20 kryesore, ai i bukpjekësit dhe ai i filigranit. Zeja filigranit dhe bukpjekësit janë ato që... Sidomos, ana e Prizrenit dhe... Sidomos, po. Bukpjekësa, filigranit. Si quash? Lazer. Lazer. Ke 30 vjetë që jeton këtu? Apo mu? Gati edhe 40. Edhe 40 gati? Prej të të gjoshës. Lazri është një natyrë entuziaste, është një natyrë frymëzuese nga ato që në fakt kur i takon, si çdo i panjohur që hyn rastisht në jetën tonë, mbetet atje. Përgjithsisht ata janë njerëzit e veçantë, janë njerëzit e mirë, janë ata punëtorët, janë ata që nuk kursejnë kohën dhe dëshirat e tyre për të punuar. Dhe sapo më sa anë janë më erë live. Kështu që Lazri do punojmë diçka? Po, dyshka, ka që jo interesant, dyshka, burek, mujna dyshka, ka që pasha. Po që bënë ti këtu, ti bënë burek? Burek, po, burek, po, buk, mujna me marrë një copë, ndash brumë, ose dyshka, mjo interpretu dyshka, ka që e pasha. Do më thënë, e rëndësishme është që në këto 20 e pak vite... Nisone me furë, prej 90-es jemi. Nga vitet 90. Po, po, prej 90. Tu bash mujin e 90. Ke qenë gjithmonë në këtë lagje apo ke qenë gjet? Një lagje në 1 kilometër prej këtij. Ah, pra gjithmonë këtu. Vetë atje jemi kanë me çera. E tani këtu kam ble shtëpinë e vjetër, kam. Oh, sa mirë. Po shumë bukur. Zoti ta pas ka bërë mbar. Si është Gzagrebi? Më ka plotësuar ëndrrën e jetës më. Oh, sa bukur. Nuk ka gjë më të bukur se të keqë po dëgjoj. Jo, këto po ashtu. Po gjithsesi kush më dha. Kush merresh? Kush do të thënë tjetër trashgove traditën e të qenurit babës. Nga baba. Babgjyshi, edhe ata kanë qenë Gjakovja kanë me spari. Ah, super. Me fur. Kanë shku kam qak prej hasit, ono prej zymit kam qak, kanë shku me kali, vërtet, ja, pa, dhe Gjakov. Pa, pa. Tani na kemi për tri këta hasi. Me gjithë se onë me spari kam njës me studime, po tani erdhë vakti i luftës, u dashë bindërpresë. Si ishte periuda luftës këtu? Shka që sa kanë bësh qaq shumë në dishka asy, ama lufta e luft. Që së mundet më kanë një ishë sukër tash që janë jetë normale, po dhe të në fanë. Atere, ndërko që Lazri do në bëjt diçka, unë them të shohim ata. Lumi Sava ndonë qytetin e vjetër më të tëri. Do ndalem pas pak në pjesën e qytetit vjetër, ku gjëndet arkitektura austro-ungareze që befason një botë të tërë. Duket një ngjeshmëri e madhe midis Budapestit dhe Vjenës, në fakt. Dhe kjo të pëlqen. Përhumbesh këtu. Dhe ajo që ka rëndësi është se ndjehesh çdo orë që kalon aq më shumë krenar. Që në kryeqendrën e shtetit kroat kanë vepruar dhe veprojnë një plejadë e tërë shqiptarësh. Do t'na i tregojë më mirë këtë deputetja e parë shqiptare zgjedhur në parlamentin kroat, Ermina Lekaj Përlaskaj. Takimin me cilin e lam përball parlamentit. Një vizitë në ambasadën shqiptare do të vijonte udhën time. Zoti Poda me të shoqen e tij Ildën, padyshim do e përshëndesnin vizitën time, gjë kjo që më bëri të ndihesha mirë, por akoma më mirë kur më tha si pikërisht sot. U vendos mes dy fakulteteve, ato të filozofisë në Universitetin e Zagrebit dhe ato të histori gjeografisë në Universitetin e Tiranës, cilja respektive e mësimit të kulturës dhe gjuhës shqipe dhe kroate. Pra çdo gjë vlen për tu duar trokitur. Rëdhënjet janë të shkëlqyera gjatë dy vendeve. Është nënshkruar dokumenti i partneritetit strategjik midis dy kryeministrave. Rritja e shkëmbimeve tregtare dhe bashkëpunimi ekonomik del në pa, pra diaspora luan një rol boll të rëndësishëm. Me një buzëqeshje në mendje dhe në fytyrë, do të vizitoja tani Zagrebin me Ildën. Dhe si në çdo udhtim, unë kurrë nuk mund të jem
vetëm nga epiqendra e një qyteti, siç jam edhe tani me Ildën, një personazh elegant të cilin do ta njihni në vijim gjatë këtyre ditëve të qëndrimit tim këtu, dhe gjendemi në Zagreb, në kryeqendrën e Kroacisë, në kombin më pro-shqiptar, do të thoja. Gjendemi në qytetin e vjetër, këtu faktikisht janë dy qyteti vjetër, ku lumi Sava nda në mes me atë të riun, por në qytetin e vjetër gjenden të gjitha bashkë, duke filluar nga parlamenti, gjykata kushtetuese, kryeministria, muzet, tramvajet, arkitektura austro-ungareze. Ka më bukur se sa kaq? Pra e gjemë në Shqip, mirë se vini në Zagreb. Po, e mirë se erdhët në Zagreb. Në këtë qytet magjik. Ne ndodhemi këtu tani në pjesën e vjetër të qytetit, edhe le të shkojmë, shikojmë katedralen. Atëre këtu ndodhemi përpara katedrales, po ta shikosh ka një ngjashmëri me katedralen e Kërnit. Shumë ngjashmë. Kjo ka qenë më lart, por tërmeti e ka dëmtoi edhe. Për çka kohë ka qenë në restaurim punimin? Një nga pikat kryesore të vizitave të turistëve fillon nga këtu dhe më than që kapaciteti turistik është i njëjtë me atë të Dubrovnikut. Po, është vërtet. Kote fundit edhe në Zagreb patjetër. Shumë turist. Falë rrugëve të reja të shtetit Kroatë që i ka shtruar më së miri. Gjithë turistët nga ndërë. Infrastrukturës jo, pra buzhinës. Është gjithçka më e lehtë për të bërë edhe një tur. Për të tërhequr. Po, për të tërhequr dhe nisur nga Dubrovniku, ardhur në Zagreb, fjetur këtu një natë, vazhvijuar më tej gjerë Ballkanin, mbasi në Sloveni. Jemi afër. Gjatë kohës që shëtisnim, Ilda më rrëfeu misionin që kishte marrë për sipër. Të jem groja ambasadorit Republikës më tha në rast parë është mision kombëtar për Shqipërinë. Çdo ditë, puna ime prioritare është të njoh dhe të komunikoj me një numër të madh të personave të cilëve i përcjell mesazhet kulturore dhe shoqërore të Tadeut. Promovimi i Shqipërisë në Kroaci me sa duket është qëllimi kryesor i Ildës. Zhvillimet aktuale në ekonomi, letërsi, arte, kulinari, veshje kombëtare, shkenca e sportit, bukuria natyrore e tjerë. Fotot që shihni më futën në një dimension tjetër, ndërsa Ilda, kjo zonjë e tërhiqur nga objektivi i kamerës, po jo i qëllimit saj, po më tregonte momente nga aktivitetet e ndryshme që ka krijuar kundër të tjera në sy, bie ambasadori amerikan me të shoqen, ai anglez dhe padyshim Stipe Mesić, ish presidenti Kroacisë, miku i madh i shqiptarëve. Bashkë me të tani do të vijonin drejt Erminës, deputetes së parë shqiptare në Kroaci, një gruaj sa e guximshme dhe thjesht. Do të njemi me të tani dhe me gjithë që ka mbetur nga Zagrebi. Nishte një ditë e lodhshme sot? Që të më vërtetën ishte. Sot patëm edhe në parlament disa takime dhe në qeveri, edhe jashtë parlamentit me ambasadorin e Shqipëris, isha në fakultetin filozofik. Po, kemi një lejmë shumë të mirë sot, po! Që të hapet lektorati gjuhës Shqipe dhe së shpejti të dvinë delegacioni i fakultetit filozofik nga Shqipëria, që të nënshkruajnë një marveshje memorandum për bashkëpunim. Po, kjo është një bashkëpunim fantastik, po. Po. Një bashkëpunim fantastik në shkollat respektive. Për ndryshe për të parë në Universitetin Kroat, e kemi si lëndë zgjedhore edhe historinë e popullit shqiptar, ku ligjërohet nga një profesor kroat. Këtë hënë ligjëroj edhe profesori gjithësisht ambasadori i Kosovës, zotë Martin Denishaj, dhe së shpejti jemi duke punu që edhe në fakultetin juridik në Rijekë të kemi lëndë zgjedhore... Edhe në fakultetin juridik në Rijekë? Po, të kemi si lëndë zgjedhore drejtën kanunore shqiptare. Sepse shumë pak dije për historinë shqiptare... Shumë pak! Ligjet shqiptare, për kulturën, për letërsinë shqiptare. Unë si kosovare në shkollë të mesme kam mësuar për letërsinë kroate, serbe,
Macedone, Slovene, mirë po për shqiptarët shumë pak. E njohin një slajt këtaren, po. Në nënë Terez, Skenderbeu normal. Ku jemi këtu dhe mam? Do më tonë, parlamenti është atje, në mënyrë që dhe ata që në shofin, ta shohin. Këtu jemi në pjesën e vjetër të qytetit Zagrebit. Këtu është pjesa parlamentit, kjo është kisha Shën Markut, ku është pallë dhe pavarësia e shtetit Kroat zyrtarisht. Mm-hmm. Dhe këtu është qeveria Kroate që e kemi kryeministrin këtu që Meseli. Unë nuk e di, do me thëmë, po më vjen një pyetje shumë miqësore. Se si është jesh deputetja e parë e parlamentit, deputetja e parë shqiptare e parlamentit? Po. Ha? Nuk e di do me thëmë. Ene asune se kum kuptu, është një privilegj i madhë shumë se na në Kroaci, si pjesë e ishë Jugoslavis, kemi pas drejt t'jemi në grupin e 5 pakicave kombëtare, si që janë Bushnjakt, Malazest, Slovent, Macedon. Dhe gjitha pakicat? Po, edhe gjdoherë neve nga ka përfaqësu një Bushnjak. Gjdoherë? Gjdoherë, po, se ata gjdoherë kanë qenë ma të organizumë. Dhe gjatë kohës e kemi kuptu se edhe ne shqiptarë duhet të angazhohemi ma shumë, të organizohemi. Uh-huh. Edhe ashtu ja arritëm që të kemi edhe një deputet. Pra pak a shumë të gjitha synimet tuaja për avancimin e shqiptarëve në këtë shtet, që është kombi më pro-shqiptari mundshëm, ju i keni arritur. Po, a ka të tjera? Kjo është pyetja. Ko edhe shumë shqiptarë që kanë punu para neje, duhet të kemi parasysh shumë etapa me ordjen e shqiptarëve. Gjatë kohës ishë Jugoslavis, vitet 50, 60, 70, 80, 90, ka qenë një numër shumë i madhë i studentëve shqiptarë që kanë orë nga Kosova, Macedonia edhe Preshejva. Kanë studiu në Zagreb, e kanë edhe shoqatën e studentëve Shkëndija, cila edhe sot funksionon, është aktive. Pasta i kemi shoqata tjera dhe në gjdo prefekturë, e kemi nga një shoqata apo dy shoqata shqiptare që mirën me rujtjen e gjuhës, kulturës, traditës, identitetit shqiptar. Mirë po gjatë tërë kësaj pune kemi kuptu që duhet jemi të angazhum edhe të përfshim edhe një jetën politike. Kështu ke qenë gjithmonë, thjesht dhe i gjallë? Se di. Po ashtu po. Jo, kam qenë thjesht, mirë. U kënaqja shumë, unë nuk njeh personalisht, kisha dëgjuar dhe dëgjoj. Kam qenë thjesht, po gjithë më thonë që shumë pak kam folë dhe ju duket pak e çuditshme kjo se si jam e angazhuar në shoqëri. Tashmë unë do të vizitoja pak bashkë me Ildën, unë e di që ju keni angazhime plotë dhe nuk do të marrësi me not më shumë kohë. Thamë që të bënim një shëtitje me Ildën në mënyrë që të ndarishim në ca pika kryesore këtu në qytetin e vjetër kryesisht. Okay. Kjo është hymja kryesorje, se tash edhe nuk punojnë edhe me tash të vetëm në raste urgjente kemi. Ja pra, parlamenti, jo? Po, parlamenti është kjo. Me zonjën Ermina kemi bashkëpunim shumë të mirë e jemi përpjekur të bëjmë edhe aktivitete të përbashkëta. Kemi një nga e të gjithë shumë të bure efekte me agjerat ambasadorëve, ku patëm një takim të në ambjente dhe parlamenti dhe u njohëm me legislacionin në lidhje me gratë të nuara si e ka Kroacia, po të këshu edhe për fëmijat me psikofizuar, për personat me psikofizuar. Pra unë jam me gjithë legislacionin e këtushëm, masat që ka marrë qeveria kroate për zbatimin e tyre dhe ishte një takim shumë. Dhe së shpejti zonja Ilda do të ja fillon bashkëpunimit me shoqata të fëmijët. Po, vërtet? Po, me të meta që janë edhe të kufizuar, që do të jetë bashkëpunim. Po, që do të jetë bashkëpunim. Po, me Shqipërisë dhe Kroacisë. Ndërkohë, zonja deputete, betimi bëhet këtu. Para kësaj kishës, që është kisha Shën Markut, e cila është edhe si mbrojtëse e qytetit të Zagrebit. Kjo është e tëra. Njashtu kemi programe që jo organizojmë me shoqatën e grave, ku gratë sukseshme shqiptare prezentohen për punën, sfidat e tyre. Pra nuk kanë fund pikat edhe ajo çka të cilat edhe aktivitetet që organizohen aty po. Kjo është një gjë shumë e cila në fakt
na jep shumë një përparësi edhe pse po pra. Shteti kroat na mbështet, mirë po kemi edhe aktivistë të ndryshëm që japin një kontribut shumë të madh në lidhje me çështjen kombëtare këtu, për ruajtjen e identitetit më së shumti. Dhe traditës. Po. Aty është kuvendi i qytetit Zagrebit. Okej. Okay. Këtu kemi pas një kryebashkiak shumë të mirë dhe ky është i mirë. Mos harroj. Mirë po, me atë kryebashkiakun e më përshëm kemi pas një, si them, një bashkëpunim shumë atë ngushtë, më miqësor. Nuk ka qenë ashtu vetëm formal, po ka qenë më shumë ashtu miqësor. Që komunitetit toni ka dhënë një mbështetje të madhe. Atje është zyra e asamblesë qytetit Zagrebit, kjo është muze këtu. Si kjo është e gjithë pjesa e vjetër e Zagrebit, është shumë interesant. Dhe këto janë gjitha pronë shtetërore dhe e qytetit. Unë e në Kroaci jam prej në Tenishës, kam arë me studiu këtu. Kjo është një pjesë e vjetër e qytetit, ku kur është shaktu një zjarëm. Kretë këto shtëpia, kretë kjo pjesë e qytetit është dje, përveç asaj përgurës, na i thonë Zojës Bekume, që ku shkruan aty kamen i tavrata, pra kjo quhet dyrt e gurit. Mirë po është renovu, është renovu para 2-3 vjetëve, se përpara u shishin ato shenjat e flokët jarit këtu. Edhe shumë njerës vim këtu, kërkojnë ndim, i keni këto plakat këtu, i ka shpëtu, apo jo ka plëcu ndë një dëshirë, dhe këto i vim shenjë falinderimi. Dhe është vend pelegrin ku vim shumë njerës me hove, për t'i qajtë hove t'i tyre. Pra, dhe fasi? Të ma jo kam i të ati, e pa frik. Pra, me një kohë të largët, vëtë gjvit mund këtë qenë atërë në kurazeri mund? Mund këtë shkru në dikun këtu sakt. Pra, kjo është prej 1429-ës. 1429-ën, po. Dhe vetëm kjo pjesë këtu, pra si që e thate dhe ju, vetëm kjo shpëtuar. Pjesë ka shpëtuar. Gjithë qyteti? Pa u djekë, gjithë qyteti është djekë është ka të fu. Edhe tash kur ka ratë të rmeti njëtë, vetëm kjo pjesë. E njëta, o? Njëta. Kjo është një shetitore. E kemi aty poshtë kravatave si... Kolarit. Nuk e dija e dini që Kroacia është e njoftur edhe për kolare. Dhe e kemi këtu dyqanin, dhe me thonë kjo është produkt prodhim krat. Edhe aty mund të ashe kolarin ato si shej... Kravata, po. Kroata, kravata, thëjnë. Që, këtu e keni dyqanin ekstra, specialos me kravata. Këtu e në shkrujet kroate, para se me fillu me shkrujt latinit. Nëjse, këtu e shkrujnë me siguri kroata. Mirë, për para se me fillu me shkrujt latinit, kanë me shkrujt në glagolit. Në glagolit? Po. Për para latinishtës, kërë? Para latinishtës, e kanë përdor, kjo është drejtë shkrimi këtynve. Glagolica, duket denimi e 902-3, e kanë pas glagolicën. Edhe tash në shkollë filore normal, fëmijëve që mësojnë që me dit, e mësojnë shkrim e lezim. Sa me qenë një oftumë. Qartë. Nuk është... Ju që keni mbaruar? Juridikun. Juridikun? Po. Nëse doni me pas se qka du me thanë original, argentor, që ku e keni artistin. Po kjo është fantastike. I bën punëdore. Unë jam gjithkohë duke kërkuar zejtar, ata që ruajnë. Mirë, po zejtar që vetë punon. Po pra, po që vetë punon. Zakonisht zejtarët ata të pak që kanë mbetur e gjeneratat e reja jo, kjo është mesin atyre që kanë mbetur. Po duhet jetë shumë duruar. Që ka kultivu edhe ma shumë, po. Baba i ti ka punu, të është kjo e trashegona dhe punon. Më tërgu një punim. Na edhe filigranën e kina të qishtu. Pa, shikoj, e pashe. Unë të dishka në të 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 të
ndeshka se shumë interesohen, po përgjithsisht arë apo argjend. Më së shumti. Argjend. Argjend, argjend. Për ne, këto, ale ndreshim edhe. Po mirë, sukses për nesër nitë atë. Faleminderit. Nuk po të pengoj, nuk po të pengoj më gjatë sepse nuk dua të të tërheq vëmendjen. Po, kjo zemra një simbol i Zagrebit, një shenjë tradicionale që një 200-300 vjet. Edhe këtu në midis është një nat originalin është pasqyr. Ah, është pasqyr kjo në mes. Shikoni pak. Do të thonë me pa veten në zemër teme ose në zemër tyre. Po, opa. Por por të vish deri këtu, nuk mund të lësh pa njohur një figurë të përndritur si Andrea Alessi, i cili në vitet 60-65 ishte skulptori dhe arkitekti më i dëgjuar në të gjithë Bregun Dalmat deri ankonat e Italisë. 600 vjet më parë, një djalë i vogël i moshës së 10 vjeçare, me anije me vela por rrema nga Durrësi, zbret në Split të Kroacisë. Por sa i njohim ne këtë personalitet të madh? Gzim Gjurezi dhe Luka Mjeda do të më flisni për figurën e ti të shqyuar, pa dyshim dhe me misionin që kanë dërmarë, i cilin besoni është fort i rëndësishëm. Andrea Alessi më bëri një të mirë mua, se më takoj pas 30 vjetësh me regjizorin e mirë njohër, Vili Pepo, i cili ka realizuar dokumentarën dhe vazhdon të realizoj dokumentarën edhe sot e kësaj dite pa harruar profesionin e regjisorit. Së dyti, Andrea Alessi i bëri një të mirë vetës se më bashkuj mua me Ylli Pepon, me regjisorin pra, që të shkruanim një skenar dhe të realizonim një dokumentar për jetën dhe krijimtarinë e Andrea Alessit. Për që shkruaj Andrea Alessi? Andrea Alessi është fare i panjohur në Shqipëri, dhe në trevat ku bënojnë shqiptar. Ku do të dalim në dokumentarin që përbëjmë së bashku me Ylli Pepon? Do të dalim në tre aspekte kryesore të jetës ti. Aspekti i parë është edukimi. Ai nuk ka bërë shkollë, por ka pas një sy të mpret, ka pas një intuit, dhe nga gurë gdhëndës, ose më sakt në fëminin e ti nga gurë thyës që punon dhe për bukën e gojës, aje arriti të mësoj vizatimin, të mësoj të gjej gurin, të daltoj, dhe në rinin e ti aje të ishë një skulptor, i fuqishëm, i talentuar, dhe i kërkuar nga skulptor me emër shumë të madhë në Kroaci në kohës, si që ishte Gjorgj Shqipeniku me cilin e i ka punuar disa kohë. Para disa vjet, një shqiptar, Behlul Brestovci, profesori tash të është në Prishtinë, ka përvedë akumni për një arkitekt, Andrea Alessi. Ka më thëmë, jo, nuk e di kush është kë, ma ka kalzun një liber të vogël, që ka bo zotni Andrea Putnjakovic, ajo është akademik i Zagrebit, ajo është edhe kryetari për arhitektat në Akademies Science and Art. Edhe ajo ka bo këtë librën, e kërë kom pa që kjo Andrea Alessi që ka arë pri, po thojmë pri Lezhit, po pri Durrësit, 8 vjeçar, ka harë në Split tash, është kjo në Kroaci, edhe ka njësë me punu, të nëshim mas 10 vjetë, e ka pa Giorgio da Sebenico, kjo është një maj madh arhitekt pri Venecijës, që ka punu edhe në Kroaci, në Split, Strogir, edhe në Itali, në Veneci, Ankon, qështut. E ka marë me veti, e Andrea Alessi ka punu shumë me ato, kur ka dek Giorgio da Sebenico, Alessi ka vazhdu me punu vetë. Andrea Alessi, opusin e ti, e ka në ishullin në Rap, ku ndërtoj dhe zbukuroj pëllatet e pasionarve të këti ishulli.
shpërthimin e dytë e pati në kishën e Trogirit dhe shpërthimin e tretë e pati në Ancona dhe në Jeshuj Tremiti. Tani, çfarë thonë studiosit kroatë dhe shqiptar për këtë skulptor? Ivan Kukuljevic thot për krijimet e Andrea Lesit që çdo komp do t'i kishte zilia dhe do t'i kishte dashë t'i kishte krijimet të skulptorit të vendit të tij. Studiosët të tjerë kanë arritur të analizojnë nëpërmjet edhe metodës së krahasimit që Andrea Lesi solli në Kroaci rilindjen italiane, solli rilindjen pra, dhe ishte vendi i dytë në botë në kohën e asaj kohe që solli rilindjen dhe solli disa vjetra vjeçar në Kroaci përpara se rilindja të shtrihej në Francë, në Britaninë e Madhe, në Çeki, në Gjermani, në Spanjë dhe në Poloni. Pra është një madhështi. Së dyti, Andrea Lesi te i kaloi stilin gotik dhe stilin barok në skulptur dhe kaloi në stilin e rilindjes. Më pas, studiosë të tjerë theksojnë se Andrea Lesi, përveç që ishte një skulptor shumë i zoti, ishte edhe një arkitekt, madje Emil Hilje, një studios tjetër, Toni Andrish dhe Mary Kunçish, vënë duke se në Split ka qenë i vetmi arkitekt që i ka punuar dhe janë gjetur dokumente, kontratën, kenoterët që ky ishte i vetmi arkitekt që i ka punuar në Split. Dhe nuk është gjetur asnjë dokument tjetër që arkitekti i Splitit ka qenë Giorgio Shibeniku ose Giorgio Dalmati. Pra ka qenë një personalitet në shumë dimensione. Këto pra janë, si thua, pikat që së bashku me Ylli Pepur ne duam të ndërtojmë dokumentarin, natyrisht nuk i themi dot gjitha, se ka shumë për të thënë, për në një bisedë të shkurtër nuk mund t'i themi detajet. Dhe besojmë që dokumentari jonë do të mirëpritet nga audienca. Kemi pasur një përkraje nga institucionet shtetërore të Shqipërisë, por pretendojmë që të kemi përkraje edhe më të mëdha për realizimin e dokumentarit të këti personaliteti të madh shqiptarokrat. Shqiptarët e njohin pak figurën e ti. Ky është një figurë e artë i cilin i dha një periudhë të caktuar një dritë shumë të madhe. Sa e njohin kroatët, Alesin? Sa din për të? Unë kujtoj se kroatët din ma shumë se shqiptarë. Unë si shqiptarë s'kom ditë. Po mirë, unë kom Tirasane që i di. Po këta arhitektat edhe artistat në Shqipni, në Kosovë edhe në Macedoni, ata duhet me ditë kush është Andrea Leshi. Këtu në Kroasi, ai e ka vanin e mirë si arhitekt edhe skulptor. Po tash, me këtë libër që pebojmë, Andrija Mutnjakovic, akademiki, edhe une që kom marrë krejtë syretat në një dhejtë gjyteta në Kroasi edhe në Itali, tash kom e dalë ky si maj vjetri shqiptarë që jo konë artist edhe arkitekt. Revolucion i parë ka ardhur për mes tipa. Ai ka jetu në Kroasi. Ku jeton të ajtu? Ai ka jetu në Split. Gjithkohë? Gjithkohë, ajo martu edhe ka jetu në Split. Po s'ka pas fëmi, po ka punu në Shibenik, në Pula, Split, Trogir, Rab, disa sane ka në Dubrovnik, ka punu në Ancon, edhe vjetin e parë kom shku në Ancon, mi bëbësurita që i ka punu Loggia dei Mercanti, ka punu me Giorgio da Sebenico, e atje ka pas, është një
kanë shqiptare atje, edhe nuk i di ku jonë, po është një grup shqiptare atje, o konë atërë. Edhe atje që ka punu disa vjetë, ka pa që shpo bojnë këto kishat edhe tërsanet në renesansë në Itali, edhe ka njësë me punu në izole dhe San Nikola në Itali, a e ka marë punën tash vetë. Edhe me ato ka punu edhe Nikola Fiorentino. Po Mutnjakovici po do me kalzu edhe ky libri është, për që to është ky libri shumë... Shumë do me thënë. Shumë do me thënë, se ajo konë arkitekti, kreatori. Letë shofim pak libri. Ne gjendemi në Zagreb, ne njihemi me atë që ka duhet të njihemi nga Zagrebi dhe unë e thash dhe më parë, gjurmën e shqiptarëve që janë këtu, mbi emrat e parë, si që është Zoti Mjeda, që kanë zënë, kanë hedhur shtratë në këtë vënd, dhe qikoni se si zhvillohet, dhe qikoni se deri ku shkonë, lullzimi i një mbi emri, Arrin Luka, si një studiues do të thoja unë, përveç të fotograf dhe artisti madhë, studimi që po i bën Andrea Lesit një figurë rrët është njërë dhe dëtoja gati të erët për mbar shqiptarët cilët ka rrët kohat njën me historinë e tyre vjen dhe mund të tashohim në përmjet gjurmëve të Alesit në një puntat tjetër kur unë të rikthehem në shtetin Kroat dhe të vizitoj Shibenikun, Splitin, Pulën e Merav, por dhe doja që ndërko fotografit e Lukës në përmes veprave mjeshtrit Alesi, të vinim pak të ju tani. Porveç të tjerash, Luka do të më tregonte edhe historinë e tij. Mjeda është një nga mbiemrat më të rëndësishëm të shqiptarve që kanë zhvilluar zejet në Kroaci. Prite, mi kanë harë pri Prizrenit, na thojmë Prizren, jo Prizren, që është gjyshe e më kanë folë, edhe mama, kanë harë në 1944 në këtu, vauja edhe une nga kena le këtu në Zagreb, e motra ka le në Prizren. Kër ka harë, tati ka njësë si trektar, tonë që e ka marë një argentar, e ka punu si argentar. Në 1956, kena shku në Australi. Po, jena kon 4 vjetë e gjysë në Melbourne. Po, jena këtë, nuk o kona tërë qaqë mirë në Australi. Jena këtu, e tonë që tati peti ka apë, ka qelë një argentar, edhe vlau jam ka punu me tatin. Kur jenë kon student, e kom dash shumë fotografien, o kon një ekspozita amerikane këtu në Zagreb, një mujë, edhe kom thonë, kjo është për mua. Ishte ky Zagrebi im në Balkan Project, mbase nuk u ndala në çdo cep të tij, por u rrotullova veç në Bërtham, aty ku, siç dhe e pam, ka ekzistuar dhe vijon të rroj gjurma shqiptare.